18 veçari Daniel Droba i arrestuar dhe lënë me mas arrest në burg për plagosin e efektive së Shqiponjave i Nanuka në datën 22 nëntorë në protestën e banorve të unazës e re për para parlamentit kërkon lirin nga gjukata apelit. Report Televizion ka sigura vendimin e gjukatës së tiranës e cila në datën 26 nëntorë la në burg Drobajn nga ku rezulton se prova më efort e forte përgurris janë pamit filmike. Si pas përgurris, rezulton se Drobaj duket në pami duke edu një sen në drejtim të forcave të policis. Ky veprim, shprejnë prokurorët si pasorës elektronike të programit, është në 0026, më te ata thonë. Kur ora shënon, 0029 do gjojt një tingull dhe zhur me njët me atë të shpërthimit, i cili shëqyrojt nga zhurma me njët me atë të bërtitjes të një personi. Kur ora elektronike shënon, 0032 dalojt një drit, si ajo që shëqyron një shpërthim djekur nga tymi, si dhe bërërima një personi i cilin gjanë me thire paniku. Pashtu si pas situesve, rezulton se Daniel Drobaj kryen veprime të dhunshme duke e të njashme me kapsolat në dërtim të punojzve të policis. Ndërsa e pyetur nga e tusit, efektivi e plagosur ka të reguar dhe momentet e të merit, ku me reagimin e saj ka hequr kapsolën shpërthuese nga qafa. Djeva një djegi në pjesën e qafës në anën e djath, një kohësisht edhe një të mi dhe me njëherë vendosa dorën e djath në pjesën e qafës. Në këtë moment, në një shpërthim dhe dhimbje në pjesën e qafës dhe në dorën e djath. E pyetër nëse ka par kushe o dhe kapsolën, nuk ka përgjigjet. Kapsula erdi nga përbalë në dretim të komunitetit musliman. Në e provave materiale, të kanë sekuestruar në sheshin në hyrët të parlamentit 4 kapsolat të paplasura me njërë të kuqe, 6 kapsola njërë të kuqe dhe të zes, të plasura 12 bidona plastik, një kapak silografi, tabela me mbishkrimet, dy shkopi druri dhe copa perde me mbishkrimet. Hetimet për këtë njare vazhdojnë, dërsa për më shumë se dhe ditësh, efektivja plagosurin anu ka ndodhet në Turqi, për një mekim më të specializuar pasi ajo ka pësuar dëmtimit e rënda, Në dorën e djathtë dhe të majtë saj